bëhet ekstradimi i këtij personi. Besoj që ajo që ka ndikuar është ka pasur një nxitim. Është fakti që në rastin konkret. Po flas si kazus, ëh, se jo, personi nuk flas dot se gjithmonë si kazus. Dim shumë pak. Ke konflikt interesi? Po, më ka mbrojtur dy nga kundërshtarët e tij, kështu që personi flas. Personi në fjalë nuk është futur me pasaportën e tij të rregullt në Greqi, pra dhe mund të deportohet në çdo moment. Ashtu siç mund të deportohesh nga çdo lloj shteti nëse ti futesh në dhe kjo pastaj nuk kalon në gjykatë, po ti e di që kalon vetëm me një urdhër administrativ të qeverisë dhe nuk ka lidhje fare me drejtësi. Okej, Mandi, pa kaluar te backgroundi dhe pa kaluar tek pjesa e diskutimit e detajeve çfarë pret Laerta Xhiun tani që është në duart e drejtësisë shqiptare, duke mbetur te kjo pjesa e deportimit. Në fund, në finale, firmën për deportimin e tij, në mos ekstradimin e tij, e ka pasur ministri i drejtësisë greke. A mund të quhet ky një sukses i autoriteteve shqiptare apo insistimi i autoriteteve shqiptare e solli këtë vendim për ekstradimin apo deportimin e tij, ndërkohë që ai priste edhe mbrojtësit e tij prisnin edhe procesin e azilit edhe vendimin e gjykatës lart, apo ishte diçka që ndodhi përtej insistimit të autoriteteve shqiptare? Jo, nuk do bëja një ndarje për të thënë se kush prevalon insistimi apo suksesi. E rëndësishme është që Laerta Xhiu është një personazh që kërkohet nga drejtësia shqiptare, ka dy hesape, po themi, tapura me drejtësinë, me prokurorinë e posaçme, dhe absolutisht që është e rëndësishme që ai është tashmë në duart e drejtësisë shqiptare. Vendimi, ashtu si që pohua vendimi i për ekstradimin e ti, drita e shile, për sjelljen e ti në Shqipëri, apo për mundësin për të ardhur në Shqipëri, u miratuaj që prej muajit janar, mos gaboj, ka qënë pas në dorën e Ministrit të Drejtësisë, nëse gjithmonë marim variantin, atë variant që ndodhi, që nuk u prit një vendimarrje e gjykatës lartë të Greqisë, nëse do të jep një vendim të ndryshëm nga ky, është vlerësuar nga Ministri i Drejtësisë në Greqi, që të deportohej, të ekstradohej para 4 ditësh, duhet të eksojë vetëm faktin që ka qenë befasi edhe për vetë Laerta Xhiun kjo gjë, madje po ta konstatojmë edhe nga pamjet kjo video që e ka shpërndarë vetë policia e shtetit, Laerta Xhiu është me t-shirt, me pantallona shkurtra, me shapka. Më ka ndodhur diçka aty për aty pa përgatitur. Është i pa përgatitur, është pa bagazhe, është si shka qënë në qelin ku qëndronte, i kanë shkuar punojësit e policisë, madje i kanë thënë informacionin tim, i kanë thënë që do ndryshojnë vëndin e vuajtës dënimit, pra do ndryshojnë burgun, dhe vetëm kur pasaj shqipër në makinë dhe është përbadur me efektivit policisë shqiptare në Doganë. Ka kuptuar që po deportohet në Shqipëri. Sa gjasa ka, gjithmonë si pas informacioneve dhe burimeve, që ngjarjet që i kanë paraprirë këti deportimi në burgun ku a i vuante dënimin, mund kënë që në arsyeja që ministri ka vendosur për shkakt problematikës që a i ka pasur vetë, edhe ngjarjet që kanë pasur një viktim në atë burg para pak, ditësh mund kënë që në shkaku i deportimit tit me njërshëm? Në burgjet greke, në vimësi ka pasur probleme apo problematika derin të këngjarjet përfshi edhe të burgosur apo të para burgosur shqiptarë, nuk kam një përgjigje, nuk di temë nëse kanë dikuar apo jo në vendimarjen e palës greke për të asilë dhe e ka gjithë në Shqipëri. Në kuptoj, Gjenë, si du duk? Të them drejtën, unë nuk e kam ende të qartë se çfarë veprimesh janë kryer nga ana e palës greke. Ajo që mund të analizoj është edhe deportimi është një veprimtari administrative, organeve ose institucioneve, të cilat nxjerrin një vendim për dëbimin